Kreu i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës së Durrësit, Rezart Elmazi, ka dhënë dorëheqjen duke u larguar nga kjo detyrë. Tërkaq, në krye të këtij institucioni do të komandohet Viola Hima, e cila një vit më parë u komandua edhe në krye të Kadastrës së Vlorës, por u tërhoq nga kjo detyrë vetëm pas pak ditësh. Aktualisht, Hima mban funksionin e specialistes në kadastrën e Tiranës. Duket se edhe në Durrës po përsëritet i njëjti skenar si ai i të njëjtit institucion në Vlorë, ku dorëheqjet ja lënë vendin njëra tjetrës.